Shqipëria ka gati një të katërtën e vendit që jeton në varfëri, por njëkohësisht ka mbulim shumë të dobët me asistencë sociale të kësaj shtrese. Të dhënat krahasuese të Bankës Botërore tregojnë se pagesa e asistencës sociale në Shqipëri mbulon vetëm 20% të popullsisë që jeton në varfëri. Krahasimi i mbulimit të varfërve me ndihmë ekonomike është bërë për periudhën e para pandemisë, por inflacioni i lartë dhe indeksimet e ulta të pensioneve mund ta kenë përkeqësuar më tej këtë tregues, thekson Banka Botërore. Kriteret për të përfituar ndihmë ekonomike në të gjithë Ballkanin Perëndimor lidhen kryesisht me masa kategorike, të tilla si prania e fëmijëve në familje, statusi i varfërisë, por jo për statusin aktual të mirëqenies. Goditjet e mëdha të viteve të fundit kanë nxjerrë në pah rëndësinë e madhe që kanë sistemet e mbrojtjes sociale për të frenuar përhapjen e varfërisë. Edhe pse 6 vendet me mbulimin më të ulët të mbrojtjes sociale, ndërto edhe Shqipëria, shpenzojnë 8.13% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen sociale, mbi 70% e kësaj shkon për pensionet, krahasuar me vendet e OECD, ku shpenzimet mesatare të mbrojtjes sociale për pensionet janë 40%.